Kryeministri Edi Rama nuk shkoi në Tryezë ndër partiake të thirrur nga kryetari i kuvendit Ilir Meta në Tiranë, por në Korçë në një takim me votuesit për herë të parë. Përpara të rinjve shpjegoi se çfarë kishte ndodhur të martën në negociatat mes majorancës dhe opozitës me ndërmjetësimin e të djathtit David McAllister dhe të majtit Knut Flankenstein nga Parlamenti Europian. Ulëm tavolin për diskutuar pa kushte. Në tavolin gjetëm vetëm tuaj. Kryetari i Partisë Demokratike nuk ishte në tavolin. Kishte shkuar në një dhomë tjetër. Na than ja kush është plani për të garantuar zgjedhje të lira të ndeshme. E pranuam të gjithim. Na than po shiko se janë dhe dy gjëra tjera. Çka ka tjetër? E para sigurt i shtym pak zgjedhjet që t'i japim pak kohë Partisë Demokratike. E dyta, sikur shikojmë në një ministër që tjetë teknik në ato pozicione ku mund këtë lidhje në zgjedhjet. Kryeministri tregoi që kishte thënë ndërkombëtarve, ndërsa theksoi se është i gatshëm të dialogoj nëse opozita voton vetingun. Çdo diskutim fillon vetingu. Nuk mund t'i japim vetes të drejtën që t'i themi gjithë popullit, hajde të shtym zgjedhjet se ata që janë çadër ka nevojë të shkojnë në shtëpi, të lahen, të krijen, në qoftë se ata reflektojnë, janë dakord që më në fund të qindor nga mbrojtja e armiqve numër një të publikut shqiptar prej 25 vjetës që janë gjykatës dhe prokurorët e korruptuar, ne jemi gati të diskutojmë çdo gjë tjetër, kuptohet në kufit e arsyes. Qa ti bëjmë madyre? Si ta sjedhim lulin zgjedhje? Ma thoni. Edhe më e bukur është të thonë, o lulin në zgjedhje, o s'ka zgjedhje pa lulin. Në këto kushte, për kryeministrin zgjedhje me 18 qershor do të ketë, me ose pa opozitën. Ky blokim në 18 qershor është në dorën tuaj. Kjo është detyra. Mundësia historike është që ju të gjithë bashku t'i hapë një kratë, si që i hapëm në dje. Po në dje s'kishim kë përqafonim, se nuk në erdi, luli, dhe të përqafoni gjdo shok dhe shoqe që ka besuar dhe vazhdo në besoj edhe sot të Partia Demokratike, e në moment i Partia Demokratike nuk vjen zgjedhje t'i thoni, hajde se ti ke vënd në shpinë tonë për Shqipërinë që duam. Sa i përket paralajmërimit të Lulzim Bashës për përshkallëzim të protestës me akte të mosbindjes civile, Edi Rama u shpreh se konflikt nuk do të ketë. Ata duan të na kthejnë në një kohë kur shumë kush nga ju s'kishte lindur. 20 vjet përpara. Kur deshët i çonin shqiptarët në luftë civile që shpëtonte karrige e Saliut. Ndërkohë që sot ata duan t'i përplasin shqiptarët me njëri tjetrin, që shpëtojnë nga drejtësia. Nuk ka vërë pasur përplasje. Ne jemi të duruar, sepse jemi më të fortët. Dhe fuqia jonë, është shëmbulli ynë. Për ne, forca e shëmbullit është gjithçka. Shëmbulli forcës është punë frika cakësh edhe punë karamajsh. Gjithashtu, kryeministri u kërkoi të rinjve nga Korça të dërgojnë një mesazh në Tiranë. Ti çoj çadrës tani, sa ata na shikojnë. Shikon Saliu, sa ata tjerët nuk shohin, kanë sytë e Saliut. Kështu që i kanë të lidhur, si ai teli nga shtyllat e balkoni, Saliu ka sytë, është wireless me gjithë sytë atyre në çadrën. Tani për Saliun, ky shesh duhet buçasi Shqipëria, Shqipëria. Shqipëria, Shqipëria. Shqipëri, Shqipëri, dëgjon ti? Dëgjon ti? Shqipëri. Shqipëri. Ti. Shqipëri. Ja, vjen. Shqipëri. Shqipëri.